artikulli që BBC ka kushtuar Lara Kulturit, ne kemi folur gjatë edhe në Vision Plus për këtë emër që duket, sipas BBC, dhe dua ta citoj, do të shkruaj historinë për vendin tonë. Nuk është thjesht pjesëmarrje kjo Jona, duket sikur ne jemi me shanse për të shkruar vërtet historinë dhe jo vetëm e Larën. Ne nuk jemi spektator për herë të parë, kemi ardhur me një ambicie shumë të madhe, një ambicie që para pak kohësh do të dukej si një ëndër e çmendur, dhe bile unë para 4 vitesh kam deklaruar që në Cortina duhet hy me pretendime, sepse gjithmonë me pjesëmarrje, do të thënë nuk ja vlen, ja vlen të marrësh pjesë ngre flamurin tënd, po pjesëmarrja është thjesht një statistik. Për mua kësaj radhe, dhe nëse e keni ndjekur dhe artikullin e BBC-s që ishte një emision i gjatë, gati gjysmëore për Lara Kulturin dhe për medaljen e parë. More than the score titullohet, po. Bravo, more than the score, pra më shumë se pikë. Një analizë shumë e bukur e kampiones olimpike anglezes, bashku me gazetaren shumë të mirë të federatës tonë, Alessia Burnazi, analizonin në mënyrë të shkëlqyer, të parë në prizmet ndryshme se si e sheh bota Lara Kulturin dhe se si e shohin shqiptarët. Alessia me shumë profesionalizëm shpjegonte jehonën e madhe dhe fal jush dhe dua t'ju falenderoj dhe ju personalisht që gjeni vend për një sport kaq elitar, kaq të bukur, kaq me adrenalin, me këto pamje spektakolare, se bëhet fjalë që ky sport ofron vetëm bukurira dhe adrenalin. Dhe këto të dyja bashkë në artikullin e BBC-s i dhan jehon të jashtëzakonshme Shqipërisë. Unë jam shumë krenar, ta them për disa të herë, sepse Lara Kulturi, një vajzë e vogël e lindur në Itali, i ka bërë një marketing Shqipërisë si kush më parë në sporte. Domethënë, unë e deklaroj me bindje që është gazetarja më e famshme, sportistja më e famshme shqiptare gjitha korave, jo vetëm në ski. Flas në gjitha sportet, sepse për Larën flasim, e kemi çdo javë në Eurosport si askush tjetër.